holding on to the old wrong door. Derën e vjetër. So, lej gjonat letë rjedhen, që shkan me ndodh, kan me ndodh. Shije e eksperiencen. Keep it moving. E dhe në maherët jem kong shtetë. Gja filozofa jo kështë të vedoft. Jo, jo. I love it. Jo, po mu më pëlqen të njerëzit, që qëtësia. Që... Që nësë ndodhë, diçka e ka një farë qëtësia. Dhe ndodhë. Kom hum njerëz, kom hum... Jo vesh njerëz, po në gjitha aspekt, edhe? Hej, kujta që kërë karme! Me tha me... Me pasion e këtë... Karme në s'ka ka ola... Po jo, me dhe vishë më s'me qelë gojnë, në nësë një amë... Karme një për mini... është edhe në këndër... Ajte, mire... U bom hol... Me qëtësi, me qëtësi... Jo, që të sen ka me shku si pas qefe që shki qefte... E vërtet është... Po mund është me... Këthy në favor tonë... Kur dështën diçka me fajta unë. Po me paramendim. Po ve jo po e di që kemi më gabime. Ma mirë edhe se ke bu. Even if I'm losing, I'm winning. Thank you. Either way I win, është më thoja me jetës kjo. Either way I win. A kështu që si ki fort në dorë, sa në të mishë bye bye. Si do që tjetë, une ka me fitu. Po më isha bre me, me kri që të punë. A së pishmen s'kam qef mirë ofër. Nëse, për shumë... Ta pak para se me nuk diska, me nuk pak më nga. Po. E, që aty dhe... A unë e ka njerë i marë sanet, vështë përshka këse qashtu e një dhe të i me kry. Po, po, marë hëgjëm edhe. Marë hëgjëm. Marë hëgjëm. Ta një thonë, wow. Që të punë veqë, veqë i thëmë vetë që se me nuk dhe mirë, po hëni. Po, okej, se tash të di i gabim, zakonisht, bash do punë që ti i bënë kështë veqë. Ma shumë të funksionojnë. Po, pëse është? Pëse është? Se është detachment. Unë, filozofikisht, kjo opsi që kështë i bjanë, kur je detached, kur tërhiqesh për një senet, e merë më shumë. A të të livaj. Se nëse ti i ngonë për mas një senet... Si hija. Edhe i hija tik, a ke vrejtë. A, he qërështë. Në gëzanë, në kupë, behe kupë, exactly. Kupish dhe kupish, kejtë. Njëra ma e mirë për me pru di shka të vjetja, është me u largu. Largohu se ku ka me konë, e jutja, ka me konë e jutja. Vije, vije. Qa ka me kone jo që asë mund me ta morë kërkush o vlogë? Asë një sen, asë një njëri, asë një... Se a ke po që është të lidhën punë për mirë. Njëjtë dhe për tesë. Thank you, po. Edhe nëse gaboj... Jënë pak pashtë e po... Kom pas shumë dështime. Nëse gaboj diçka shumë, e pësova, ta shë di qka, qka mësë me nuk e di a kene jo, veç une, edhe në kërëm më shuën dhe falë se, edhe në gjithë shka, si në biznes, si në punë, si në më shuën e vlogë, veç, je veç pres. A di qëmë përqen një tjole hova ka ndodhë, zdi so erë, bërë. A përdin 4-5 sana të që jetë jenë të dzoj ka. Që? Nuk vinë vetë. Vinë e halablak se jenë... Pështet që jenë apë. Po... Për që ta e kryjnë ato, tani... Ska në gudzim të kësi jetë. Do të më të bu njerë ato, dikun tani më torë. Se vetë zvinë, vishë një ka një se edhin që ishë partalën. Pa ma dhe kur ishë mangë këshi jatë, që zdo so me i përbalu, të rridhen ma shumë. Rritën sanët edhe. Sanët dhëtë më kry, ku gjithmonë. Përbalu. Dhëtë më përbalu në problemin, gjithë. Përbalu me vetën. Nuk është duket. Reflekto, merë pak qëtësi, jashtë njerëzve. Njëra ma e mirë për mu është terapi, kur jam në ujë, edhe jam veç vetë. Nuk kom foli kërkosh, ashtë i foli kërkosh. Po. Tërhezje taktike. Edhe kur kënaj, është frekuencë, është energji që për një medi që është më shnosh. Shka do që është të mdhim, të më shnosh. Koko, për që ta kemi në sisteme automatike dhe imune. Regeneration, regenerona. Që në mbrojnë, se yes. Në përndryshë këshëm shkaluar. Djeq aty, a dhe që shumë kënaq. E, dikoj një mungojnë, për shumë, se ko njerës paka shumë në lindi me të natë mire. Jon do njerëz prekësisht për prej Zotit janë të prekon edhe smunësh me ai. Po rrugës ndryshojnë njerëz të vdin. Se i ki edhe smunja të qenë për shkak të shpeshtë atë njerëz. Po a ditë që edhe smunja është mentale. Dikon dikon elshën zemra më herë, dikon elshën më apo dikon. Është na shtatë deklaratë shumë e fortë që jam tu e bë para kamerave, po edhe smundja më e madhe që ka ndodhur te njerëzit është çto është krijuese këtë. Stres, dhimbje, tu i zmadhu gjonat më shumë se sa që janë. Çrregullim. Çrregullim mental. Çfarë? Edhe ti mundesh edhe me shnosh, nështë edhe kancerin. Shemë kur nga rëkën TikTok, nuk mundet më të kontrolu trupin, për shkën kënë... Këtë këndër është truni me zamër. Si të si të nga rëkën shtepër, aj... Truni me zamër, është këndër. Se truni të thot logikisht, nuk bën që shtu, zamër a thot... Po. But it feels right. Po nuk bën që shtu, së është që gjë e drejtë. But it feels right. Po, a dhe ti këti. Shtjelën sa në. Sistemi kërësore për atë e vë truni. A jep stimuit për me prodhu hormonet, tash A më edhe smundin e shnosh. Në momentin që të selen trunin në qeta, i në punu... Edhe smundin e më shnosh
vitality, kur menon veç për vitalitet, kur menon veç që je e mbrojtme, që je loved, që je great, dhe më thonë e bekume, edhe smujën e shnosh. Është shumë e fuqishme si fjallë, se jo gjithë kush e kupton që të sen, a më qa që thellë është që për një me e shnosh smujën me dasht. Se te të e besu mjekësin, për shumë, te e beson që që kjo, që kjo hap, që kjo paracet, kam e të bëmë unë ma mirë. Ti ja ke thonë vetës që do në trunë. Ka fjallë shembëli ma i mirë, se ma shpejt... Sa shumë sërgurë? Ja, lo, kfil, ma shpejt këfil një langë për të falë se kofja. Kofja i dhe 20 minuta me të këfil, ati këfil është si të pesh. Mo si të shtirë... Ah, se direkt në sistem. Se është truni vetë ka... Absolut truni. E ke mësu 20 vjetë, për shembëli, mm-hmm. Të që këfil kofja. Mm-hmm. Edhe... Ta është ashtu të ka pjek në ndërgjegje që, edhe. Që më të rajem dytë në altës, që apë që peqes një kofë, që i të bomë në ura dë, kafe i, ja se se merë gjumi papi kofë. Do me thonë që vëtë pasë me dhe kofë që drepë. Dytë në altës që vëtë. Po të po e ka morë. Unë e me pi kofë në dytë në altës, së më flajtë dy dytë. Aja, o, the ke se më pi kofën, merë gjumë. A ditë që 30 minuta ma se ta fërshë kofën. Ta shkja, me këshirë kështë, nuk është e sakt. Që o, sistemi. Nuk është e sakt, shkja. Me pi ti kofë, kafein, dhe të notës. Po kafeina shtën me fjetë 30 minuta para se me ma se ta fërshë. Ta ne tjep energji për më muqu. Po, të po të këfilo, jam e njerë, mërë. Jo, më njerë, pësëm. 30 minuta ati mund është prapë me fjetë. Po, është të shprehia që ki nevoj për me bëtë diçka me After coffee, sleep. E kom lezu që të dikon pak para se me artu, që dhe më thonë nëse pin kafe edhe ja fut me nërë gjumë, gjumën matë mirë kemi boqë atëherë. Ta një që është. A, adin që ku është gjumën ma i mirë? Ha, për kja miti. Kur që është në pesë, për në të ndite. Në të ndite, në punon këthesh në shpe. Edhe të të lo pa e këshë vire televizorin. Të merë gjumën të e më finë frigoriferin. Lëmë në ndirë, të shpisë, më prapë. Alloj, kur të lidhë, është kur i aktivë. Jo, jo, ne i kom thonë, a de lanë ma shpejt se tashtë sonjes të e knu të nditën. Me rehen, do të këto. Kejt me rehen, kejt me rehen. Asë në Big Brother s'ka post kanë këtorë ma shumë. Oh, për asë rehen.